delivery, i kisha porositur. Ah, thank you. Yeah. Tears. What are you doing with my? I took it from the guy outside and I knocked the door. Nuk ka porositur gjë, të betohem. This is for my mom. Është për mamin, mo, është për For, mamin. ma, for mom. For your mother-in-law. Për vjerën tënde. Gift. Gift, yeah. Give me one second. Give me one second. Nuk do i ke tani, jo. Give me one second. One second. Të të tregoj një që ka porositur. One second. Ku vete? Para se të vi nga lartë, do t'u tregoj juve se çfarë kam porositur. Desha diçka shumë të veçantë për festa tani, për Pashkët, për mamin. Edhe ku tjetër do ta gjeja, te Endi e gjeta, se pashë që kishte bërë për Bajram edhe për Ramazan. Disa gjëra shumë të bukura që ishin bërë viral, edhe thash pse jo edhe unë. Wow! Nuk është kot The Master of Details Endi. Shikoni detajet. Në ngjyrën blu, që është qielli. Ngjyra e kryqit, ngjyrë floriri, ngjyra e drurit të kryqit që u vendos Krishti, Jezu Krishti. Edhe avash mos më linte dhe pa dhurata Endi, më bëri verore, shikoni sa të bukura që janë. Karta e saj do t'u lë dhe këtu faqe në qoftë se doni të porositni. Po vjen Bajram, po vjen Pashka, të hidhni një sy tek faqja, se ato detajet e vogla janë që bëjnë diferencën, dhe se e di që do më pyesni edhe për kualitetin, e jeni të tregoj. Këtë kornizën këtu e kam porositur këtu e 2 vjet e Endja dhe siç shikoni zbukuron hyrjen e shtëpisë time, sa bukur që është. Po ashtu ky abazhuri me emrin e djalit që zbukuron dhomën e tij. What are you doing? Nuk e dua ta, nuk do iki tani. Wait. You need to go to your mom, Alina. You need to go to your mom. Një flet më ndisa po të duhet. Seriously.